Ja po të fundi të më Shqipëri, kemi qënë të shmitarë të disa protestave të dhunshme. Ndërkohë që në vëmësit e mira opozitës ka gjithë mandatët. A ka një komend nga qeveria holandese në lidhje me këtë çështje? Well, first of all, demonstrations are an essential... Janë një element shumë i rëndësishëm dhe thelbësor i demokracive. Dhe në të gjithë botën, njerëzit dalin në rrugë për të protestuar, për të shprehur mendimet e tyre. Dhe për shembull, javën e shkuar, ne kemi pasur një protestë shumë të madhe në Holandë kundër ndryshimeve klimatike, kundër racizmit dhe aty sulmit të dhunshëm që ndodhi javën e shkuar në Utrecht. Pra, ishte një sulm terroriste, siç e dinim. Dhe kjo është një gjë, por më vjen keq që kemi pasur raste dhune në Shqipëri në disa protesta. Këto dhe unë bëj thirrje të gjithve që të marrin masa dhe të sigurohen që ka protesta të paqshme, pasi protesta në vetvete është një drejtë thelbësore, po duhet të qëndrojë brenda limiteve të shtetit së drejtës, pra sundimit të ligjit. Dhe dhuna shkon përtej këtyre limiteve. Dhe pra më vjen keq që opozita ka marrë vendimin që t'i djeg mandatet. Dalja nga kuvendi nuk është mënyra për të zgjidhur problemet politike dhe shkon kundër parimeve demokratike. Partia ime nuk ka qenë e përfshirë në qeveri ose pjesë e qeverisë për 5 vite me radhë. Dhe na është dashur partisë time që të ndiqnim zhvillimet, por si nga jashtë, pra me syrin kritik. Dhe kemi qenë të tillë kritik. Parlamenti, kuvendi është forumi, pra ku duhen trajtuar çështjet kritike për vendin dhe është baza, themeli i çdo demokracie.